Kjo 17 shkurt merr pamje tjetër. Këtë vit, në 14 vjetorin e pavarësis, monumenti Newborn u ringjyros. Gratë me krah, është motoja e si vjetme e pamjes që ka marrë monumenti e që u dedikohet grave e vajzave. I kushtohen qytën e grave transishme, të cilat qikave të Kosovës që i thojmë na ose qikave shqiptare, po edhe i mbi gjitha i përkushtohet grave të cilat grave të rëndon ta, prej asaj gruz që shkon prej nëme dhe në pasën pun, mas në kthejt i runë fmit, i ka obligimet familjare, dhe që si në mon as burri, deri të ato të cilat të abuzon prej burave. Për krahja ndaj grave e vajzave, u pasi ide e qëlluar edhe nga iniciativa për drejtësi dhe barazi Inject. Kjo nisme dhe aktivitet kishtemi ka qenë shumë e qëlluar për të treguar të gjitha grave që kanë mbështetje institucionale dhe e gëzojnë të gjithë mbështetje në shoqëris. Edhe qytetarët u pajtuan që grave e vajzave të Kosovës u duhet më shumë për krahje. Bukur shumë, mrekulli i lumë të vajzave. Faktikisht femrat duhen mbështetur kudo. Jo t'i shkelim gjithmonë si që kemi qenë të nështruara nga burrat. Të pavarura me kokën lartë. Po duket e logjikshme kjo që ja kanë përkushtu vajzave dhe grave. Çto vit për nder të 17 shkurtit, monumenti Newborn i ndryshohet pamja dhe motoja. Vitin e shkuar, motoja e monumentit ishte e prum paqen bashk, dedikuar i shkrerëve të UÇK-s, të cilët po gjykohen në gjykatën speciale.